i numëroi lojtarët e ofensivës dhe i dolën mjaft. Adolfo Sormani e quan veten njëri me fat që drejton Partizani në këtë moment dhe nuk mendon se ndonjë sulmues tjetër do t'i bënte punë skuadrës së tij. Asnjë fytyrë e re nuk u pa në seancën e parë stërvitore në Shqipëri, i zhvilluar në kompleksin internacional në Pes Helmës, pra as i shumë përfolur i Reginaldo. Natyrisht kjo mund të ketë qenë edhe zgjedhje drejtuesve të klubit për të mos shtuar shpenzimet, por italiani mendon se me Brownin, Solomonin, Bardin e Cinarin, pa folur për të tjerët, nuk duhet ta ketë problem golin. Rrjetat sidoqoftë kanë qenë me pikatore deri tani, por Sormani nje vetëm një rrugë për të ndryshuar gjendjen, stërvitin e fort për sulmuesit e tij. Aq e vërtet është kjo, sa që lojtarët ofensive vazhduan stërvitjen me aksione para zonës së rreptësisë dhe me gjuajtje drejt portës, ndërsa gjithë të tjerët kishin shkuar tek dushet. Rritja e rendimentit për golat është e detyrueshme pas largimit edhe të Yasir Hasanit, ndërsa Esat Mala vazhdon të jetë i pezulluar nga klubi dhe është zbritur tek Partizani B. Italiani përvoj shumë skema lidhur me ndeshjen që do të luhet në Korçë këtë të martë ndaj Skënderbeut me rifillimin e Superligës. Ai vuri theksin tek veprimet mbrojtëse dhe sulmuese dhe sidomos në goditjet standarde, qoftë nga këndja apo nga goditjet e dënimit, anësore dhe ballore me portën. Partizani ndodhet në vendin e 4 në Superligë me 3 pikë më pak se Kuksi, ndërsa pretendimet e klubit, por edhe të vetë Sormanit, janë që të mbrohet titulli kampion i fituar vjet me Skënder Gegën në Stol.